Një Audi S6, prodhimin e parë, edicionin e parë. Jemi në fazën ku makina do zhvishet totalisht, do dali në kabinë 100%. Përshëndetje miq të Speedhunters, sot jemi me Gjulion edhe me Anin. Sot jemi në pjesën e larjes së makinës. Kemi bërë disa punime, ne është punuar pjesa e shasisë në poshtë, është lyer, siç e shikoni, kemi filluar të heqim dhe bojën e makinës. Sot me Gjulion, me ndihmën e Gjulios, do bëjmë pastrimin e brendshëm të lajës së makinës, si dhe do merremi me izolimin, me shtresën izoluese. Si dhe do bëjmë dhe një pjesë të pastrimit të pjesëve të makinës që do na duhet për kompletimin e makinës. Se harruam t'ju themi, kemi lyer dhe vendin e motorit. Engine bay. Siç e thon anglisht, ne i themi vendin e motorit. Them që ka dalë shumë mirë. Pjesa e poshtme është riparuar, nuk ka pas shumë ndrysh makina, ishte fati jon. Thjesht disa gjëra të vogla që janë riparuar, është lyer me zift që i themi neve. I është dhënë pastaj një shtresë që është kundra ndryshkut mbi ziftin dhe më pas është lyer me ngjyrën e makinës që është gati për të montuar pjesët e poshtme. Po pse me ngjyrën e makinës? Po në fakt fabrika e ka që i jep një pluhur me ngjyrën e makinës shtresës së fundit, ndërsa ne lyem totalisht që makinën kur ta shkrim në poshtë të dalë në pa gjithë detajet. Domethënë çdo gjë që do vendoset te makina. Edhe për këtë pjesë është bërë gjitha totalisht e kuqe. Tash sot vazhdojmë me pjesën tjetër. Lavoro mascalzone. Procesin e pastrimit të pjesës së dyshemesë së makinës për para përgatitjen e ngjitjes. Acetoni që femrat, nënat, gratë e përdorin për thonjë, ne përdorim Prezaqët që përdorin për të bërë dru, ne përdorim për të larë makinën. Tani, po bëjmë një planifikim, domethënë, kjo është shtresa izoluese që do ngjitet në makinë. Është një material që bën izolim akustik edhe izolim nxehtësie, domethënë, është një shtresë besoj duhet të jetë gati 3 mm. Unë mendoj që Arlindi sot i farë punë edhe ka bërë. Jo, kemi bërë goxha punë. Pas i bëm pastrimin e sipërfaqes, pjesës brendshme të makinës, me ujë dhe me aceton, arritëm të ngjisim komplet panelet, pothuajse është izoluar pjesa e makinës, domethënë pjesa e sediljeve para mbrapa. Ka ngel vetëm bagazhi sepse ka disa punë që do bën ca riparime, pastaj do izolohet edhe ajo. Pjesa e brendshme them që është izoluar në pjesën domethënë më të mirë, domethënë gati 90%. Tash ngelen panelet e dyerve që do bëhen më mbrapa, por pjesa e brendshme është gati për të montuar implantin elektrik.
Makina është bërë gati, është bërë procedura e letrës së ujit që është përfundimtare, janë bërë korrigjimet e duhura që duhet, edhe ka ardhur momenti që ta lyejm. Ustaji ka në dorë tash për më tepër, për të vazhduar me procesin e bojës. Ngjyra e makinës do jetë ngjyra e kuqe, siç e tham, Tornado Red, domethënë do jetë kodi i vet i atij viti, siç ka pas së gjashtat e atij viti. Qeveria edhe makinës edhe kitë. A erdhëm ngjyra, se ishim shumë të bardhë. Njërën të pak sho, ja për kullë, ja të dojtë. Tani makina më të tonë në ratë. Të shumë të vetë. Ta qika? S'kres kanë? Sa do la ndërë nësë. Mbaroj pjesa e lyrjes makinës, paktën boja. Po, tash jemi te Tani dora para llakut. se iti po i hedh dorën e parë të llakut. Makina është totalisht e transformuar. Do shihet mbasi të mbaroj llaku, Domethënë- që merr komplet dimension tjetër. Edhe kemi një 2 orë këtu. Po është ora 9:20 e darkës. Kemi edhe një orë Mund tjetër. kemi edhe një orë, 2 orë tjera punë, kështu që sanduiçat me vete, Po. edhe zemra i cep këtu se sonde. Jemi për të fletur pesat. Se iti shkoj vetëm ta shifin, domethënë si është bo. E ka marrë me shumë për kushtim këtë punë, Alindo. Ë? Ja thona i llafti apo? Punë me miku? Për gjithë ata që e njohin se Seidi ka një dyqan të vogël dhe bën një servis të vogël dhe bën, po them, punë mjaft veçanta, i ka durët Flori realisht, sepse gjitha punët që i merr me shumë përkushtim. Lindo më? Si shkoj? Ë? Makina u maru. Duket shumë mirë deri tani. Ha? Sito? Po. Na tregoj çik. Shumë mirë. Tash qa do u tha, u poq. Tani është ndezë temperatura e furrës, e cila do shkojë deri në 40 gradë. Edhe normalisht ajo do lihet në një farë kohë, derisa temperatura do rri konstante për një 40 minuta, një orë. E ma vetë ajo. Po, rri konstante temperatura. E nesër makina do jetë gati besoj. Po, nesër pastaj normalisht do dali për jashtë. Ti ku Arlindi? Arlindi ka një 2 javë që punon dhe është lodhë, dhe s'po mama, Normalisht, s'po mama tension duket. normalisht sepse është një punë që ka shumë. Ora ka kaluar 12, Po, kështu që edhe ne jemi çik lodhur po normalisht tani, sepse edhe të pip. gjatë gjithë ditës punosh dhe natën është lodhë dyfisht. Apo Arlindo? Ja ku është Arlindi. Shifemi episodin e radhës dhe shohim çka kemi 4 me makinën. Se i to. Po, hajde, faleminderit.